Ta që i bojmë 30 vite martis. I kemi pasë dhe nana të qoqë, e kështu krejtë bashkë. Nana të qoqë? Po, me një farë mënyrë dhe i në rritë bashkë. Kulitën, unë e smoj kur kulitë, nuk i di dhe së pari kam. Se, e, shefi është edhe jam i gëzushim që e kam një shefë në shpia dhe u dhejë shumë mirë. I kemë thonë fëmiva për shënë që të shpi, atë kam, wa, që fa shpi e sa e mirë. U be pasën thash hajtë shdrypë, të thash i nam pushim kjo shpia jonë. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë faleminderit, ju. Mirë faleminderit. Mirë. Disponimi u duket on top aty. Mersi koha mirë edhe Sikua. Edhe ju jeni disponimi mirë, kështu që faleminderit shumë. Faleminderit. Përshëndetje. Përshëndetje. Jo, i ska lidhje. Mirë shumë. Të shëjmë bashkë. Nana të sy, ti je shumë simpatik. Amë një kompliment mi adon? Faleminderit. Faleminderit. Jemi shoqja dhe mami. Tash i bëjmë 30 vite martis. 30 vite po. Po. Shumë, shumë të rritë. Sa, farë njoftu? Na jemi njoftu shumë të rritë, po jemi martu në moshën 23 vjeqare. 23 vjeqare. Po. A njoftu kështu me familje, në mësit, apo përmes? Jo, na jemi njoftu vetë kështu, mirë po i kemi pasë dhe nana të qoqë, e kështu krejtë bashkë. Nana të qoqë? Po, me një farë mënyrë dhe i në rritë bashkë. Shkullë dhe në bashkë. Shkullë dhe në bashkë, po. E pas ke pasë dhe edhe shoqë? Halo shoqë. Se personin e zemrës tojnë, du dhe pas shoqë. Po, po. A më që nëse një person, edo një person, edhe e ka taman shoqë, është taman person i zemrës e. Ashtu du të jetë, edhe ashtu është. A më dukon, sa sot vlerën po jetin gruës, një burë? Po, mund menoj që gruja lunë rolin shumë, kyqë në sim familje, syn bashkëshort, edhe në gjithë aspektet, ha? Se bashkëpunimi, komunikimi dhe marrëveshjet që bën, ato janë shumë mirë mu diskutu në veti edhe kështu që i nivon edhe vetë vetës, edhe shoqës, edhe kështu menoj unë. Dhe bashkëpunim që në bashkëpunim, sa bashkëpunonin në vetë kështu? Kini në i plan bashkë, familje? Shumë bashkëpunim, gjithë që kanë lidhje me fëmijët, lidhjet me planet, lidhje me jetë, gjithë që ka shumë bashkëpunim. Gjithar kemi bashkëpunu dhe ja kemi dalë. Din planet ka pa kanë jenë mi prisë kështu, ju vë dyve. Kanë qipte që i, din di kush ka pa mi prisë kështu. Zdi, valla që me thonë, nashtë i kemi mendimet ndryshme, po përfëndim, prap vime një mendim që... Prap se prap... Unë vendojnë kur të mbje keq, i thami ki i fajt ti. Kur të mbje mirë, po jo, i kena shumë në raportet mirë dhe gjdo komunikim që bërë, është në favorin tonë të dyve. Dhe të familje, së kuptuar. Kusë janë parë kuletën në familje njëri? Kuletën, unë e smoj kur kuletën, nuk e di dhe së pari kam. Se, kusë ka shefin shpi? E, shefi është edhe jam i gëzushim që e kam një shefin shpi edhe u dhejë shumë mirë. Do që kjo është? Po, po. Sa mirë. A është mirë me ta besu bashkëshorti gjithë këto bugjetin, kuletën, këtë të shkaj? Po, është mirë se unë e besoj se si ma ka besu edhe ka bo këtë punë. Mirë po dy bashkë punojmë, bashkë jetojmë, kem 4 fëmijë. Po, faleminderit, kem fëmijë të rritur në krejt. Edhe deri tash mirë ka funksionuar dhe besoj që s'ka kush ka më. Shpresoj gjithmonë. Kështu për çka harxhon më shumë? Gratë, se ka më shumë të dimë harxhon. Se harxhoni ju së dieta, se edhe durat harxhojmë. Ma në kjo një pyti pak së përdit, ku me thonë. Kushe kushtimtar ose? Por sa pyetja e parë që ke qysh ta ja kam besu, e ka vërtetu kjo me fakte, kështu që çdo harxhim që bëjna, si pushimet që bëjna apo në investim tjetër, konsultuam bashkë edhe investojmë investimet të cilat mendojmë na që janë investimet mira për të ardhmen tonë. Ka qenë investim më i madh që keni bënë tani juaj? Që ka qenë i kushtushëm edhe me vlerë kështu, po dhe që e ka vlerë. Investimi ma i madhë që kemë ba, ku kemi që ma tri, ka qenë investimi që kemi drejt shpijen këtu në Kosovë, edhe nuk i kemi të regu fëmive eq, je marë për pushim këtu, je marë ka shpija kemë ka nuk, i kemë thonë fëmive a përshinu që shpi, a të kamë, wa, që fa shpije sa e mirë, u be pasën thash hajtë shdrypë, të thash i nam pushim, kjo shpija jonë. Po, edhe kjo. Po nuk mujna me cik, na i qmim shpi me sa ta. Në atë kohën e u kanë bini 100.000. 100.000? Po. Vetëm... Një kodë gotë? Po, vetëm për me pa mobilje pak shtë. Plus tani tjera gjona, po...
ajo kanë diçka e mirë, në atë kota është kanë ndryshu atë shpi, mos e kemë, ta është jemi në investimi të banesa, po. E qështu? Punoni jashtë? Po. Unë jam prej 1988-ës. Po që shumë. Po prindin e kom pasë në Zvicarë dhe kështu që që ashtu nga ka shku dhe lidhja bashkim familjarë, ashtu të animeta atje. Pishman që e kema rrugën Gurbetit që qëndrojë? Ja, pishman nuk do të mira kur, se nëse hipotetikisht e këthejmë i për masë, të ujna që a kon këtu isha po kështu, isha po ashtu, po jeta ashtu që ashtu edhe që ashtu të me vlerësu, kështu që ju nuk jam pishman. Ja, nuk me thonë pishman që nuk ka për shtatë dhe sistemi edhe kështu që nështë të më pas kon këtu edhe shkon edhe ma mirë, po nuk bajmë me thonë pishman. Se po qenë qëtoni jashtë, me që pas prasysh që vendi jonë ka ndryshu, nuk është që shka qenë? Po në fillim e këm pasë fështirë, se unë jam martu atje, kjo ka qenë atje, diri se jam adaptu, mirë po tani me ko, jam adaptu mirë, me fëmi, me krejt, kështu që në menaj se ku t'jesh, jeta. Së mujnë menaj të mërzitë në kohën, ku t'jesh, gjeje vetën. Adaptosh, sa ma shpej që adaptosh, a që ma të letë kime pasë edhe jetën. Kështu që mirë është, këtë në regullë është. Kini familjarë këtu? Kam një vla këtu dhe familje ma gjanë. Po normal që na mungojnë, po ta është gjithë shka ma e letë. Po që për shemblë koha fundit djekja vizave, më nëtë më talë më të bëfasu, dikush të dira dhe... E ka bëfasu me kush, të dira ju falë qëtë? Bëfasi jo vishë gjoni vla o të armë në erë si janë njek vizat, më ka vizitu. Aja ka qenë bëfasi shumë e mirë për mu. Shku e ndërëma e lemru në kush marë të një? E liberizimin e vizat, falë, byrëm se... Mirë se vinë mërë, s'ka këtu, kush vjenë, mirë se vinë. A ma shumë na ju presim mirë juve, a ju një dhe na presim mirë, atje? Tash nuk e di, mu ma në menja që teri tash u kanë veç një ngjyra, në ngjyra dhe më thonë ju i kanë matë blokua, tash jeni matë lirë, edhe ashtë mirë me pa dhe të botën edhe poshitë, Kosova ashtu kështu të hitë për para, jem krenarë me gjdo aspekt, tash ka bo, edhe po vinë senë ma mirë, gjdo moment po vinë ma mirë. Orsa ke puna dhe komunikimit, që është ma letë që tha shuqja. Po ta është përshemë me një natel, mujna me komuniku, njerë në shenë, janë lidit pak, janë edhe afërsia e mund, e teknologjia e bandë mëjshme. Këtu që i gjithë senë është ma mirë, gjithë senë du me po ma pozitiv, gjithë senë është ma nivel ma duhen, edhe Kosova është të zhvillu mirë, murëm me sistemin, me të ditë ka ndryshimet, shijet atë ditë vrejtja që vrejtë që ka ndryshimit pozitive. E kjo nga pëlqenive. I pëlqenive dhe juve. A keni më në zhviku në të armën me e tu? Se shumë i sa thonë kena më armën me e tu e zvi. Nuk mu i me thonë asë ashtu kështu, po ndoshta ma shumë rri këtu, se atje është klima ma e mirë, është atmosfera ma e mirë, njerës janë ma të mirë, në jena popullë shumë i doshën. Dhe kështu që zdo barirë që e bojna, ja ba njeri dhe vetës, për ndryshë nga jena këtë në regullë, nga jena po vëllë maj forti në botë, po mdo këtë mu, ka për isha dhe zhvillimet dhe atje që e bojna dhe këtu, mirë. Një mesaj për gjithë ata që jetojnë diaspor. Po, kudo që jetojnë, jetojnë e mjetë lumëtër, edhe Kosova është mirë, Kosova gjithmonë gjithdo ditë ma mirë për batë, kemi njerës të tanë, janë njerës të mirë, du të me po pak ma shumë pozitiv, edhe me dhamë pak ma shumë dashni për gjithë, si për neve në diaspor, si për këta në Kosovë. Unë e kam njëti mesaj, njerë me dhonë kur jetën, me dhonë vlerat mira, me dhonë një harmoni, me dhonë një mesaj mirë, se gjithdo mesaj ku e jepë, a i shpërndohet për të mirë, edhe kështu mendoj. Kjo është për ata atje që jetë ujnë edhe për gjithë. Shumë që mirësit dova me juve. Falemderit. Jure i pushtime sa matë mira. Falemderit. Dashurit, deni e frimën e kundin pashë. Falemderit, shumë.